Megjithatë, pak më i detajuar në diskutim për të na dhënë përgjigje dhe për kuriozitetet që kemi për këto tema dhe propozime, është sot në studion e ditarit zoti Enno Bozdo nga Partia Demokratike. Mirë se vini. Zoti Bozdo, duket sikur orekset dhe ambicjet e Partisë Demokratike po rriten nga dita në ditë. Tashmë keni rikthyer në vëmendje edhe reformën territoriale, e cila ka qenë pjesë e shumë polemikave nga ana juaj që në 2015 madje kur hyri në fuqi. Megjithatë, kontrolli i lartë i shtetit edhe auditimet e tjera kanë treguar se nuk ka qenë edhe aq e suksesshme sa çpretendoin fillim. Si do t'i impononi palës tjetër për këto ndryshime? Së pari, çështja e reformës territoriale ka qenë gjithmonë një çështje e nxehtë në gjithë diskutimet politike të Partisë Demokratike dhe besoj se tashmë, le të themi pothuajse 5 vite pas reformës, kemi një drejtë morale të gjykojmë nga pikpamja administrative, po dhe nga pikpamja politike, nëse kjo reformë ka qenë apo jo e suksesshme. Pranohet gjerësisht edhe nga ata që e hartuan dhe implementuan këtë reformë, që kjo reformë ka sjellë shumë probleme. Ndarja territoriale, jo vetëm që nuk ka sjell atë që u premtua, ka ofrimin e shërbimeve të qytetari, njësi më të zhdërvjellta, kompetenca më të mëdha dhe decentralizim më të plot, por le të themi veçanërisht në zonat rurale, por edhe në Tiranë, shërbimet janë gjithmonë më larg qytetarit, problematika është shumë e madhe në çështjen e komunikimit mes qytetarëve dhe autoriteteve vendore. Hartat nuk përbëjnë sens, janë bërë harta të tilla për të favorizuar më shumë çështje të rezultateve politike në tavolinë, ajo që quhet salamandra zgjedhore, sesa duke pasur parasysh le të themi traditat, rrugët e komunikimit e tjerë. Dhe kjo gjë sot pohohet gjerësisht dhe nga kryebashkiakët socialistë në detyrë. Ka qenë gjithmonë çështja e nxehtë, dikur është artikuluar më fort, dikur duket sikur ka rënë në heshtje, sepse prioritetet kanë qenë të mëdha. Ju e dini, lufta e krimit, lufta ndaj korrupsionit, personat me precedent penal, trafikant, njerëz që merren me trafiqe i kemi sot në majat e pushtetit dhe sigurisht që kjo është precedenca numër 1 e Partisë Demokratike, ndarja e krimit nga shteti. Por duke marrë shkallë zoti Basha dhe nga vizita e fundit e Kongresit të Autoriteteve Vendore, që është një institucion shumë i rëndësishëm për Bashkimin Evropian, që monitoron gjithë autoritetet vendore dhe vendos dhe standardin e politikave të autoritetet vendore kundrejt shërbimeve dhe qytetarit, besoj se kjo është një çështje e cila duhet të trajtuar. Do të jetë ky kusht i padiskutueshëm apo jo? Unë nuk besoj dhe nuk është ky çasti për të thënë. Ne kemi bërë të qartë që do hymë në një reformë, në një tryezë reformës zgjedhore. Propozimet tona të para janë përcjell, të shohim se si do të përthyen këto nga mazhoranca dhe të shohim dhe qëndrimin e komunitetit ndërkombëtar për to. Megjithatë, kur dëgjojmë kritikat dhe analizat për reformën territoriale në këto 5 vite, duket sikur ka bërë pikërisht efektin e kundërt të misionit që ka marrë përsipër, pra ka centralizuar pushtetet, administrimin dhe menaxhimin e zonave. Megjithatë, në propozimet tuaja për ndryshime që u i quani domosdoshme, e keni fjalën për zhbërjen e reformës apo për reformimin e kësaj reforme? E para, propozime konkrete përse i përket, le të themi, rikonceptimit së reforme, ne nuk kemi. Ose më saktë kemi, po këto nuk janë pjesë e tryezës së reformës zgjedhore dhe nuk janë përcjell zyrtarisht. E dyta, do të ishte ideale që bashkë me një datë të re për mbajtjen e zgjedhjeve vendore, do të hynim edhe në një diskutim se çfarë mund korrigjohet nga kjo hartë që është e paraqitur dhe kush është edhe kuadri ligjor i cili duhet të amendohet. Së treti, që unë besoj është edhe më e rëndësishme, është që ne përballemi sot me një krizë të thellë politike, ekonomike dhe sociale. Një krizë e tillë kërkon zgjidhjet menjëhershme. Dhe zgjidhjet e menjëhershme janë ato që edhe zoti Basha sapo i cilësoi përsëri, zgjedhje të përgjithshme dhe zgjedhje vendore në të njëjtën kohë. Nëse kjo pastaj të lë hapësirën për të ridiskutuar ndarjen territoriale, sepse Partia Demokratike ka qenë gjithmonë për një reformë territoriale, nuk ka qenë me mënyrën se si u zhvillua, mënyra përjashtuese dhe precedentit që vendosi. Domethënë, kur hartohet harta territoriale, që sido që të ndodh Partia Socialiste apo e majta të jetë gjithmonë avantazh ndaj të djathtës, kjo është e kuptueshme që s'mund pranohet nga ne, duke lënë në një anë interesat e qytetarëve. Por gjithsesi, fokusi jon kryesor sot është reforma zgjedhore. Propozimet
Reforma zgjedhore ku keni bërë propozime të reja për ndarjen e politikës së sapo janë krimit. përcjell. Do ketë propozime tjera, po sapo janë përcjell. Sot në Partinë Demokratike do mbahet një konferencë zgjedhore shtypi ku ekspertë e Partisë Demokratike do të trajtojnë në hollësi të gjitha amendimet e kërkuara dhe arsyet përkatëse. 3 paketat kryesore do të jenë atje dhe do të shpjegohen për gazetarët dhe për opinionin publik dhe ne mendojmë se është shumë e rëndësishme që këto propozime të pranohen thellësisht. Nuk janë propozime politike, siç e trajtoi Damian Gjiknuri në fjalën e tij, dhe kjo nuk ka lidhje fare me konceptin nëse nuk mund ta marrësh me dhunë, do ta marrësh në tavolinë. Ne e para një herë protesta është instrument politik, tavolina është negociat politike. Nëse Partia Socialiste vjen me këtë mentalitet që ne nuk jemi për çështje politike, nuk duam të ndryshojmë asgjë, dhe nëse ju se keni marrë dot me protesta, s'keni pse e merrni në negociat, atëherë është e kuptueshme kush është pala e painteresuar ose pala më shumë e interesuar për ta lënë status quo. Në kontradikt me qëndrimet e para të Partisë Socialiste në momentin që ju rikthyet në këtë tryezë kur thanë se janë të hapur për çdo propozim dhe diskutimin e tij. Sepse Partia Socialiste shpresonte në një refuzim të plot të Partisë Demokratike. Dhe në çastin kur Partia Demokratike tha, "Ok, unë do të vi në tryezë bashkë me propozimet e mia për të kuptuar se sa e ke ti vullnetin politik. Nëse sigurisht to propozime përbëjnë sens." Dhe unë besoj që edhe propozimi për amendimin për rolin e spakut, dhe propozimi për amendimin për rolin e policisë, dhe propozimi për amendimin për rolin e prokurorisë. Të gjitha këto në kuadrin e fushatës zgjedhore dhe ditës zgjedhjeve për të adresuar, ose më saktë për të dhënë zgjidhje problematikave kryesore që Partia Demokratike ka vëre veçanërisht në 7 vitet e fundit, janë të gjitha lehtësisht të bëshme me një vullnet të dy palëve, janë të mirë kuptuara dhe duke ndë mbështetjen e komunitetit ndërkombëtar. Në fundit ne duam standarde më të mira. Pra, kjo tryezë e kësaj reforme zgjedhore mund t'i përballojë këto kërkesa të cilat vinë në formën e 3 propozimeve nga Partia Demokratike. Duhet të ndërhyrje për spakun, ndërhyrje për prokurorin e përgjithshëm, për drejtorin e rit policisë në kohë zgjedhjesh, edhe për monitorim të shtuar në qendra votimi. Janë të gjitha të arsyeshme. Në 2003-shin, ndryshimi i kodit zgjedhor bëri që policia, që në atë kohë përdori gjerësisht për të intimiduar zgjedhësit dhe ishte në duar përsërit pushtetit socialist, të mos shkelte më në territorin e votimit, të zonave të votimit, kutive të votimit. 15 vite apo 17 vite më vonë, në 2020-ën, kemi një situatë edhe më përkesuar. Dhe kjo jo rastësisht ndodh se sa herë socialistët janë në pushtet. Tani nuk kemi të bëjmë me rolin e policisë apo policëve që intimidonin zgjedhësit, por policët janë zëvendësuar me kriminal apo me persona me precedent kriminal, që le të themi komuniteti i njeh dhe impresionohet për tyre për të mos gënjur vetveten. Atëre në këtë çast është më mirë që ne të kërkojmë një ndryshim të rolit të policisë, më mirë të kemi policin atje brenda dhe ky polic të jetë i kontrolluar dhe të jetë i kontrolluar dhe procedura e tij të jetë standardizuar. Besoj se çështjet teknike do të sqarohen sot nga Partia Demokratike, sesa të vazhdojmë ende të kemi kriminalët apo personat me precedent penal rrotull qendrave të votimit që bëjnë presion mbi votuesit. Dhe besoj se këto nuk janë kërkesa politike siç tenton mazhoranca ta shpall, këto janë kërkesa thellësisht teknike. Një qeveri kujdestare për Qeveria zgjedhjet. kujdestare kemi përshtypjen se u ka lënë impresionin e një kërkese politike. Megjithatë, kjo nuk është një kërkesë juaja e re, por është artikuluar sërish dje në tryezën e reformës zgjedhore. Nëse në kohën kur Partia Socialiste ose dhe Gjiknuri po tentonte ta joshte opozitën jashtëparlamentare të bëjë pjesë e tryezës, e përdori një lloj modeli ose propozimi për një qeveri të mundshme teknike. Ndërkohë që ditën e ndjeshme u duk sikur refuzoi dhe tha se Shqipëria nuk ka nevojë për qeveri të tilla. Së pari më lejoni të sqaroj diçka. Nuk bëhet fjalë për qeveri teknike, po bëhet fjalë për qeveri kujdestare. Pavarësisht se duket si lloj fjalësh, diferenca është e thellë. Dhe veçanërisht në këtë që quhet qeveri kujdestare, ne fokusin nuk e kemi në të gjitha llojet e portofoleve, nuk na interesojnë ato, por na intereson roli që do ketë ministri i brendshëm, roli që do ketë drejtori i policisë dhe strukturat e saj, sepse këto janë organet kryesore që janë kujdesen për mbajvajtjen e zgjedhjeve gjatë gjithë fushatës zgjedhore dhe ditën e zgjedhjeve. Dhe nëse duam të japim një rol të ri policisë, të standardizuar, të futur në një kornizë ligjore, është e natyrshme që unë mos pranoj që Sandër Leshaj, i cili helmoi gjysmën e Shqipërisë 6 muaj me radhë, të mos jetë personi që e drejton këtë gjë. Nëse duam që spaku të luajë një rol të caktuar, është e natyrshme që drejtori i policisë, i cili duhet të jetë në varësinë e spakut,
të paktën nga ana procedurale për atë pjesë të fushatës elektorale, fushatës zgjedhore, të mos jetë një person thellësisht politik siç e kemi parë deri më sot. Nuk më duket se janë kërkesa politike, nuk më duket as se diskutohet për qeveri teknike, as na interesojnë portofolet e tjera, na interesojnë majat e piramidave të drejtimit politik Ministrisë Brendshme, të drejtimit politik dhe institucional të policisë në mënyrë që të mos krijohet asnjë lloj iluzioni që policët dhe roli tyre mund të keq përdoret përsëri siç ka ndodhur në 2003. Por pavarësisht portofoleve është një mënyrë drejt për drejt dhe akses i qartë për të monitoruar procesin. Monitorimi do të ndodhë nga gjitha palët. Do të ndodhi nga pala që është sot në pushtet, do të ndodhi nga opozita, do të ndodhi nga ndërkombëtarët, do të ndodhi nga ju. Procedura e cila do të shpjegohet sot me hollësi i lejon që të gjithëve të kuptojnë se çfarë ndodh në raste të caktuara. Futja e konceptit të sinjalizuesve, bilbilfryesve quhet ndryshe, një koncept i marrë nga administrata publike për korrupsionin, është e tillë që realisht e fut në procedurë. Domethënë, nëse sinjalizohet një korrupsion zgjedhor, shitje apo blerje e votës, personi duhet t'i ruajmë imunitetin, duhet t'i ruajmë anonimitetin. Kush do të jetë roli i policisë? Kush e merr trajtimin? A do ketë prokuror dhe grupe prokurorit të posaçme në terren atë ditë? Çfarë ndodh kur policia e merr ankesën? A vepron apo nuk vepron? Të gjitha këto do të jenë në një regjistër të veçantë. Dhe meqense procedura është kaq e standardizuar dhe kaq transparente për gjithë palët e interesuara, theksoj edhe një herë, nuk është as pak kërkesë politike, por është kërkesa më normale në botë që roli i ministrit të brendshëm dhe roli i drejtorit përgjithshëm të policisë të jetë një rol i pa cënueshëm apo të mos jetë bias, pra të mos ketë asnjë lloj drithije për të spekuluar mbi çështje apo ngjarje që të ndodhin atë ditë. Ne këtë kërkojmë dhe besoj nuk ka të bëjë as me politikën, por kërkojmë që nuk do doni të shihni tek abuzojnë për shembull ministri i brendshëm, zoti Leshaj ose drejtori i Policisë së Shtetit, por ka një mënyrë opozita për t'y imponuar palës tjetër, e cila i ka interpretuar si duket vetëm si politike edhe nga qëndrime duken pothuajse të pamundura për të shkuar në implementim. Shikoni, nëse kjo tryezë do të ishte dy palçe në kuptimin e vërtet të fjalës, pra në këtë realitet ku jemi ne do operonte vetëm opozita dhe vetëm mazhoranca, është e kuptueshme që me Edi Ramën dhe me këtë lloj mazhorance nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër për të imponuar, vetëm të bëjmë atë që ndoshta dhe duhej bërë prej kohësh. Një mosbindje e madhe civile për të detyruar me forcë qeverinë. Tashmë, pavarësisht se dy palë ulen në tavolinë, realiteti nuk është dy palësh. Është opinioni publik, janë dhe ndërkombëtarët. Dhe unë besoj që gjithë sot jemi të interesuar të krijojmë minimalisht një kornizë ligjore dhe institucionale që këto zgjedhje të jenë, kurdo që do mbahen, të jenë sa më pak të kontestueshme. Këtë presin ndërkombëtarët, të presim ne, këtë pres dhe pjesa e shëndosh e mazhorancës, mbi të gjitha këtë presin shqiptarët që janë kaq shumë të lodhur me gjithçka që ka ndodhur me paudhësitë e kësaj qeverie në 3 vitet e fundit. Prandaj them dhe unë shpresoj që meqense të paktën në pikpamjen time, të gjitha propozimet janë propozime që mund të realizohen me një vullnet politik, janë propozime që nuk shkojnë kundër rekomandimeve të OSBE-ODIR-it, përkundrazi adresojnë disa nga çështjet e nxehta që OSBE-ODIR-i veçanërisht në raportet e 2 zgjedhjeve të fundit i kanë ngritur me forcë, mendoj që mund të ketë mbështetjen e gjithë palëve të interesuara. Kështu që pavarësisht se çfarë do apo jo Rama apo përfaqësuesi i Ramës në tryezë, apo përfaqësuesit e Ramës në tryezë, unë besoj që ka një hapësirë për të arritur atë ku duhet. E rëndësishme është që po më thoni se nëse do të ketë vullnet, ato janë lehtësisht realizueshme. Nga ana tjetër, duket se në harkun e 12 muajve Partia Demokratike ka përdorur strategji të poleve të ndryshme. Nëse jemi afërsisht një vit nga djegja e mandateve, akti ekstrem dhe i pa precedent juaj, sot kemi zotin Basha i cili ka zgjedh një diskurs të ri publik, të dali me fushatën po të dëgjoj. Pra, zgjedhje kryesisht të ndryshme. Jo detyrimisht. Jo detyrimisht. Në leximin si përfaqësor që mund t'i bëj sot audienca, a ka një impakt kjo që bën zoti Basha sot edhe a mund quhet një lloj bijimësie e fushatës elektorale deri në momentin që do të vendoset këtë zgjedhje? Pavarësisht faktit se kur do të jenë zgjedhjet, dhe ne besojmë që brenda qershorit zgjidhje politike në tryezë do të jenë dhe të gjitha palët do t'i pranojnë ato. Gjithsesi, ne kemi një, le të themi, borxh në thonjza të madh ndaj elektoratit shqiptar. Për shkak të mënyrës se si kanë rrjedhur ngjarjet në këtë vend, 80% e energjive të Partisë Demokratike janë përdorur për të denoncuar rastet e rënda apo shumë të rënda të krimit,
të krimit që ka kapur pushtetin qendror dhe pushtetin vendor, të korrupsionit të jashtëzakonshëm dhe gjithë aferave të shitjeve dhe blerjeve të votave. Ju jeni dëshmitar. Me drejt qytetarët thonë, dhe kjo ka ndodhur, veçanërisht në muajt e fundit, ne tashmë këto gjëra i dim. Nuk ka njeri që nuk e di se çfarë ka ndodhur me zgjedhjet, se çfarë ndodh me korrupsionin, se çfarë ndodh me administratën publike dhe çfarë ndodh me qytetarët të cilët janë pa mbështetje në këtë vend. Çfarë ndodh me shëndetësinë, çfarë ndodh me arsimin, e gjitha këto e dim. A ka mundësi tani ju lutem të dilni dhe të flisni për gjëra që na interesojnë ne, sepse në fund të ditës roli i denoncues është, le të themi, konsumuar totalisht. Ju duhet na thoni kush jeni dhe çfarë bëni. Pra, alternativa. Dhe pse shqiptarët duhet të votojnë për ju? Për çfarë arsye? Jeni më të mirë se Partia Socialiste? Ne themi që po, atëherë duhet të mbushim mendjen e tyre. Dhe kjo bëhet me këtë fillim fushate, po dëgjoj. Pse? Sepse në fund të ditës një politik, modelin e përkryer të së cilës më thojnë e ka dhënë Edi Rama që jo vetëm që nuk dëgjon, po shkon kundër interesit publik në veçanërisht në 3 vitet e fundit, nuk është politik që e çon vendin në drejtimin e dur. Ky vend është në krizë të thellë ekonomike, sociale, politike të gjitha anëve. Vendi përpraktiset. Ka nevojë për një politikan normal i cili të ulet dhe të dëgjojë. Politikani normal nuk është politikani përkryer, nuk ka njerëz të përkryer. Por politikani normal, dhe kjo është vlera e jashtëzakonshme në këtë çast, është politikani që është normal në kohë anormale. Çfarë po imponon Edi Rama është të dëgjosh edhe të bindesh. Të dëgjosh edhe të bindesh dhe të kuptosh që hallet dhe problemet që janë atje poshtë. E kjo është gjëja më e rëndësishme e Partisë Demokratike. Dhe ti thuash atyre, unë ju dëgjoj dhe unë për këto çfarë kam dëgjuar, ja ku janë propozimet e mia, ja ku janë dhe grupi që do realizoj propozimet e mia dhe ju lutem më votoni jo sepse jeni të mërzitur me Edi Ramën, por më votoni sepse unë realisht kam mundësinë të ndryshoj gjërat dhe ta çoj Shqipërinë në drejtimin e dur. Dhe besoj kjo është gjëja më normale. Zoti Bozdo, faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit juve.